mbroma. Quhem ai Dalila dhe jam këtu sot për të folur për rrugëtimin tim. Në fakt, do doja të flisja në numër shumës, nuk është vetëm rrugëtimi im, është rrugëtimi të dyve. Kur themi të dyve, e kisha fjalën për bashkëshortin tim. Quhet Artan Rrçeko dhe të dy së bashku drejtojmë një kompani që sot është shumë e madhe, kompanin Green Life, shumë prej ju që po më dëgjoni tashmë, ndoshta edhe keni dëgjuar. Dikur, unë dhe Artani, kur them dikur flas për vitin 2005, ishim dy persona të rinj që sapo kishim mbaruar fakultetin. Kishim mbaruar fakultetin e inxhinierisë. Unë kisha punuar një vit si inxhiniere, Artani nuk kishte punuar në këtë profesion, por ishte një moment që ishim të dy pa punë. Filluam punë si konsulent marketingu, apo zakonisht shumë persona e njohin me fjalën agent shitjesh. Nuk ishim në një dyqan, nuk ishim në një showroom, ishim në terren, duke punuar të dy shumë fort. Kur them shumë fort, e kam fjalën me shumë pasion, me shumë dëshirë, me shumë vullnet, sepse vetëm atëherë mund të arrish atë që ti vërtet i veçëllim vetes. Në atë kohë, kishim, ose mund të them më sakt, nuk kishim asgjë. Kur them nuk kishim asgjë, e kam fjalën në lidhje me vlerat monetare, sepse kishim dy familje të mrekullueshme për hir të vërtetës dhe nëse njeriu ka këto, ka gjithçka mund të themi, vi nga një familje mësuesësh. Dhe ajo që më kanë trashëguar është që njerëzve t'u shpjegoj gjithçka me detaje. Në fakt, ky ishte edhe pozicioni im i parë që fitova në kompani, si menaxhere e burimeve njerëzore ose ndryshe të merresha me përgatitjen e konsulentëve, ajo çfarë ne bënim, shisnim në familje të ndryshme. Kemi trokitur në mira familje dhe nga këto mira familje e them me shumë krenari se kemi vërtet dhe mirë miq. Dal nga dal, duke hipur shkallët, për një vit e gjysë na u dha e drejta në bazë të rregullave të kompanisë që ne të hapnim zyrën tonë si distributor në trajnim. Në fakt, koha kishte kaluar, kur filluam punë ishim të fejuar, dhe pas një viti e gjysë, në atë punë ne gjendeshim të martuar. Ishim prindër të rinj, ishim në një shtëpi me qira, ishim me shpenzimet e llogaritura, mund të themi. Në atë moment nuk e pam si të përshtatshmin, duke qenë se erdhi në jetë Ajdi, unë isha nën e re dhe duhet të përkujdesesha për të. Duhet të arrisja me përkushtimin që duhet të rritet një fëmijë dhe kështu që nuk e pam të përshtatshme në atë moment të hapnim zyrat. Kur Ajdi ishte 6 muaj, me shumë dhimbje, nëse unë edhe Artani e kujtojmë atë ditën e parë që e kemi çuar në qerdhe, sepse sapo i kishim hapur zyrat në fakt, ndoshta edhe sot e kësaj dite prekemi, sepse ishte dita e parë që e shkëputëm nga vetja, e lam vetëm. Këtu ishte fillimi i rrugëtimit. Fillimi i një rrugëtimi që mund ta them me plot gojën jo i lehtë. Në këtë moment ishte edhe më shumë punë. Ishte edhe dy fish angazhim, sepse ishim drejtues dhe prindër. Kishim një staf të vogël, modest, po ashtu siç ishin dhe zyrat. Hap pas hapi, duke u ngjitur, fituam të drejtën e distributorit të fabrikës. Ishim si distributor në trajnim dhe tashmë arritëm atë pozicion për të cilin kishim punuar shumë. Në momentin që fituam të drejtën e distributorit të fabrikës, atëherë nga qendra e kompanisë na propozohet dhe që të bashkëpunonim me kompaninë gjigande Carico, e cila është me qendër në Florida të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë moment, ne ishim bërë me djalin e dytë, me Amarin. Dhe nëse djali i parë erdhi me zyrat e para që ne kemi patur me emrin Alajdi, duke patur dhe emrin e djalit Ajdi, atëherë tashmë na u propozua një kompani tjetër. Duke qenë prindër dhe duke menduar në çdo moment për shëndetin e fëmijëve tan, menduam se nëse do të përfaqësonim këtë kompani për Shqipërinë, do të bënim çdo prind të lumtur të mendonte për shëndetin e fëmijëve të tij. Na u desh të merrnim vendimin e rëndësishëm se cilën kompani do të çonim përpara. Dhe absolutisht
vendosëm që të na udhëhiqte zemra ndoshta dhe jo mendja. Sepse menduam si prindër dhe vendosëm të operonim me kompaninë Carico. Unanimisht morëm vendimin që Green Life-in ta çonim përpara. Dikush mund të pyesë çfarë bën kjo kompani? Çfarë është Green Life? Nuk do doja ta përktheja fjalë për fjalë jetë e gjelbër. Do doja ta përktheja me një fjali. Ndihmojmë njerëzit për një jetë të gjatë dhe të shëndetshme. Sa bukur të do ishte të bëhej diçka në komunitet. Ne të kishim një ajër të pastër, të ishte një ujë ashtu siç e duam. Të kishim një ushqim të gjithim bio dhe të bënim një gjumë të qetë që të nesërmen të ishim me të gjithë energjitë tona. Kompania jonë ndihmon çdo person që të japi zgjidhje brenda shtëpisë së tij ku ajri fatkeqësisht nuk është në ato nivele që ne e duam, ku uji fatkeqësisht nuk është ashtu siç ne duam të jetë. Ne kemi bërë shumë familje të jenë të lumtura. Vazhdojnë çdo ditë konsulentët tanë me punën e tyre të palodhur ta ndajnë këtë informacion me shumë familje. Dikur ishim me një zyrë të vogël dhe modeste. Sot jemi me zyra në rrugën Sami Frashëri apo si shumë të ri e njohin Ish Bloku. Jemi sërish në Tiranë në rrugën Teodor Keko. Jemi në Durrës, jemi me zyra në Kosovë, në sheshin Nën Tereza. Jemi duke hapur zyrat në Beograd dhe vetëm për pak ditë presim të inaugurojmë edhe zyrat në Fier. Ne ja dolëm vanë. E nisëm nga shkalla e parë. Tashmë kemi arritur lartë, nuk e them dot kur fjallën në krye. Në krye do shumë punë. Ajo që farun doja të thoja është se nëse ne ja dolëm, edhe ti mundesh.